Mirë, do të themi në studio, do të diskutojmë në fakt një temë tepër serioze për nga natyra, do të flasim për pasojat e tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019, kjo do thotë që nesër bëhen eksaktësisht 3 vite që prej ati mëngjesit të dhimbshëm, një faqe të zezë për gjithë kombin shqiptar, do të diskutojmë më konkretisht për pasojat që ka sjellë në jetën e njerëzve, për strehimin i cili duket se është ende problematik për shumë e shumë familje. Do të kemi një lidhje drejt për drejt me Skype, me zotin Bashkim Xhika, apartamenti në pallatin ku ai jetonte, ka patur probleme që prej atëherë, dhe përjedhoj, zoti Xhika vjen mbetet në banes me qira, me sa na ka shpjeguar, por problemi është se që prej muajt gusht nuk po merë më bonusin e afishuar nga qeveria për qëran. Zotë Bashkim, mirë mëgjes, falem deri që e gjithët kohën. Nuk e dija isha i sakt në përshkrimin tim për gjëndin tuaj. Po, shumë i sakt. Zotë Xhika, ku jetoni aktualisht? Që nga të mërë tinë ndorit, 2019 sot, asë një lojnë të esimi, asë nga shteti, asë nga bashkia, po të thua është zero. Logaritit se është zero. Edhe borgjën e kanë ndërpreqin nga mu i gushti këtej, se kanë në nënfare, me jetëm një tes shumë të sforcuar. Atër, letë bëjmë, ta nisim nga filimi. Ju jetonit një palat në lagje nëmër 5 në Durrës, apo jo? Po, palatin rruga, e jemi lagjim nëmër 5, rruga Stefan Zima, ja, këtë palatin im, pa tjetër. E kemi dhe në pamje? Nuk ka asë të loj interesimi, i vetëmi palat, ju vetëm kjo janë 10 bashkë, po ku flesë për palatin tim, që i vetëmi palat që s'ka asë të loj interesimi nga shteti fare. Logaritës në s'ka shtetë. Palatin është palor i pa banushëm. Po nuk ka asë lloj interesimi fare, bile për kundra zi ka një mos përbuzje se e mendojmë na për ju, po këto së mendojmë fare, se s'ka letë, që për mund gushë s'ka paguja, këto ditë në nëzirin nga shpijat, me që janë në nëzirin për jashtë, dhe s'kemi kërshkëmi. Unë doja t'ju këtheja, në fakt, e di që është moment i dhimshëm, por shqiptarët duhet t'a din, dëvërtetën dhe ne duhet t'a themi, dëvërtetën. Në momentin që ra tërmetit, qëfar ndodhi me familjen tuaj? Keni dal jashtë, të terrorizuar, qëfar ndodhi nëse arrin t'a kujtorë, se është dhe moment... Ditën që ka tërmeti, ne kemi dal nga palati, se palati ishte te për i rëzikshëm, edhe e kemi denonsua drejt për drejt i palatin, ju vetëm mund, po si banorë palatin, për kundra zi shtetje të sërftoj dësë 2 për i parim, edhe majët i 2 vjetë dësë 2 për i parim. Mas 2 vjetës, mas i ka një një njësin ekspertizma, mas ne thamë, o, ashtë përshemje tani, se ka hitë 80 cm gati për travet, e shikuje gati për travet si palat, edhe tani, s'ka ndër lekë, se i kanë maru lekë të, i kanë bjerë lekë, s'ka asë lekë, thot, nuk kemi lekë për ljudhanë, thot, kërëtaja bashkijisë, thot, i kanë një kjeri ama. Ta marri me rralë. Filimisht jeni transferuar në hotel, në qadra, ku qëndruat para prakisht? Jo, filimisht na jemi transferuar dhe për dhëtën në për njerëzit tonë. Tek njerëzit tuaj, bro. Njëfim, jo se s'kishim njeri, po ku njëfim. Edhe për fundimisht, dhe sa kapëm shvirë me qira ati ku jetoj të një aktualisht në knet. Dhe ati është kush me ujë gjanëm, po ati ku jetë në knet. Pa asë i dojë përkaj shtetërore. Kemi heqë rreth 2 vjetë luft me shtetin për të mërë në dhima. Ta një në lëjë fare, ato bonë që në ka në lëjë fare, që shumë në gushë s'ka dhe nësë nga. Ta një, ju, sa ko qëndruat tek njerëzit tuaj dhe kur gjetët një banes me qëra? Po qëndruat ke një vajzërimja për një 4 mëmë i gjysëm, mas na gjitha këtë banese me qira, po prap me antë vajzë, me antë një miku atje dhe, ta një atje jam aktualisht. Keni marë mbështetje dhe një farë pike nga shteti? Jo. Fare? Shteti në ka paguj dhe një mujë gusht, bonësin mujë gusht e ka ndërprej fare, s'ka paguj i për mu, po pras një. Edhe jemi pa paguj, të më ka njëftu me lanë shpijin bile këtë mu. Dhe një mujë gusht, po thoni që ka padur mbështetje? Po. Në qëfar vlere, nëse mund të thoni? Ka paguj bonësin, nga gusht e këte ka ndërprej fare.
Dhe në muaj ngush, çfarë mbështetje e merrnit konkretisht, nëse mund na i thoni? Po, 200.000 lekë në muaj, sa me paguaj të qira në shtëpisë tjetër, asë gjatë tjetër. Edhe njerë të lutem, se nuk mund atë ju digjoj? 200.000 lekë në muaj, të vjetra. Sa me paguaj të qira në ti tjetëri. E kuptoj, kjo ishte përballueshme për shpenzimet, apo ja, detyroheshi të fusni dhe para nga xhepi? Po, ato s'kan me paguaj, as me prish gjama. Në kam dhënë 200.000 lekë që sa paguaj ti në fillimisht ato, dhe tani i kam ndërprerë gjitha. Ndërkohë, aktualisht, keni bërë një ankesë, ju thatë që jeni shumë familje që jeni përpjekur ta denonconi si problem. Ku jeni adresuar, po, konkretisht? Po, ne kemi bërë ankesë, ne kemi bërë denoncim, ne kemi bërë spak, kemi shku ku do, po dëheci me fjallë në spak për krap, se sa është asë krap, po krap fare, edhe këtu ma keshë, bashkia ma keshë se ato, asë të lojtë akimi në anë grubë shtetore, s'ka mërë asë një person nga anë a jonë, asë asni, vetëm thonë edhi, e kanë anë edhi këto, nuk përgjitim të për asistentë, e kanë anë mjullë fare. Pra ju jeni ankuar të bashkia? Këtë po thoni. Me cindra herë jemi ankuar, kemi demonstruar, kemi bërë gjitha tani. S'ka rrugë rrugë tjetër dhe dhe shkoj puna dhe vetë gjyqësi, se njerëzit janë pabuk, ma vdiqen njerëzit janë pabuk rrugëve. Vjen që a thëmë të. Po çdo të thotë dhe gjyqësi, zoti bashkim? Dhe gjyqësi, si kur shkoj bashki, këtoja bashki të arroj t'i dhe shikpus, dhe t'in me mu në t'i vëllë bashkë, të t'i kine mu vetë betë, se ma mërëzit tjetër për vetë. Zotë bashkim, me palatin, çfarë ka ndodhur? Është akoma ekzistent? Do të shembe, do të rindërtohet? Palatin nuk e prishin ma, ato tani i kanë lanë në kam, janë drogazhit, vetëm drogazhit, bire, pa janë i muj, ka vdek një men, bëjt qërin, ka të menë drogazhit, e kanë për ato super sipër, s'ka ma një i palate, nas, jo ke imi, po 10 palatet barabar të një lojan. Pra futen persona komplet pa autorizuar, pa piklidhje me pronat, apo jo? Ska, për palatet i ka shumëzu me zero, edhe palatet tjenë 50 palatet, se në ma 5 vjetë që ka garansi dhe në 10 vjetë, ato 5 vjetë si palatet, 50 palatet, nuk ka 6, 50 palatet. Pra nuk dihet nëse ju është premtuar një shtëpjere nga procesër i ndërtimit? Po jo, kjo nuk dihet, se këto tani presit me i banarapje të ngnetë, se me qa kuptohën, se nga ka thënë kryetarja vetë me gojnë, si bëhat lufta më shumë knet, ati ke ka bëha rapi, se këto vetë zdo në bëjnë një tërtim me mamen, se i ka maull e kësë ka, ato 1 miliard e 200 milion euro ishë i maull. Zëtë bashkim, sa familje janë në të njëtin halë, si me ju, nëse ke informacion, pak të në majë sa komunikonë? Po, në minimum e mi 500 familje. 500 familje? Po. Ju jeni organizuar në një farë forme, nga se vjen kjo shifër? Keni bërë takime bashkë, keni kërkuar këtë të drejtë për bashkën? Jeni organizuar dhe palatët i kemi afër njëri me tjetin, jeni organizuar gjithë edhe në protesta, edhe në komunikim me bashkinë, komunikim me njëri tjetin, në gjithë lojë forme, po nuk shtirët. Zotë bashkim, cila është thirrja që keni për qeverinë dhe për autoritetet vendore, shfrytëzojmë këtë komunikim bashkë? S'ka pas qeveri në Shqipëri në herë, jo 30 vjetë, po 300 vjetë s'ka pas qeveri, s'ka mas i përshkipje, se është përshkipje të zero, s'ka pas qeveri. Kur vjen qeveri këtu logojt vjeti, nuk logojt këtë të majë popullin, logojt të agrabis popullin, nuk ka qeveri, s'ka pas qeveri, pra ta konfizohet në Shqiptarë nëse s'ka qeveri. Zërë bashkim, mua më njoftoj stafi që ju keni edhe familjar të smurë. Êshtë e vërtet një qka e tim dhe sa ju ka vështirësuar? Unë që po flasë vetë, jam me dializë vetë unë. Plus edhe grunë e kom të operu me tre herë për gjantër kanceroze, edhe në shumun në kërvat edhe ajo. Gjithë se mori 120.000 lekë vjetra në mujë, edhe invaliditet nga anaime, edhe asë i gjatë tjetër. Por si e siguroni vazhdimësin e curin të ojë ekonomike? Shumë kanë nimu, një furtarë në bibuk, tjetë i në piushqim, tjetë i gjatë, shumë kanë nimu njërës, ma shumë, po më kanë nimu këto, se jam zero fare. Zëtë bashkim, në aspektin personal ju ka zhgënjër, e gjithë kjo traume madhe, sepse në rrathë parë është trauma psikologjike, por më pas kur gjëndja qëtësohet, është në aspekti financiarë, shumë në rrathë.
na ka gjeni edhe mashtu komplet. Diçka atill që nuk priti Bejqal ta bën këto. Edhe mbi le pikrisht kena që jemi banor që e kemi blie shpinë, tani më 50 palat, gja pa prit, gja pa besume në bot, 50 palati, dhe me thonë të tishtë mas ekstreme për shtetit, shteti mu shi gjepin për veti edhe s'popit për nej, qeli Arabi, ti bëj Arabi. A ekziston diku shpresa me sigurisht se do të gjendet një zgjidhje apo janë shumë të vakta shpresat në bazë të komunikimeve? Nuk ka shpres se s'ka shtet. Ke s'ka shtet, s'ka shpres. Një shtet s'ke nuk shkon ka një fatkeqësi natyrore, si që ishte Shkodra, ti ishte në vend, po vinë në Durrës për të hëngër në i petë, dhe bile plurë e saj e futi tjetë i pse i bënë i vretje burg, tre ordje, këto tre ditë. A një shtetë kësë shko ku ka fatkeqësi, që pret nga shteti? Pret të të ndërëj këtë loj shteti? E qartë. Zë bashkim, unë ju shprej ngushëllimet e mija për një pjesë kaq tragjike, dhe të thoja unë jetën tuaj, uroj që t'i gjendet një zgjidhje, shpresoj të kemi bërë detyrën tonë, për aq sa na takon dhe të falenderoj shumë për komunikimin e sinqertë. Faleminderit, po gjam pa shpresë. Jo, faleminderit, s'ka shtetë, s'ka shtetë, s'ka shpresë. Le të shpresojmë, zot bashkim, se do të kemi bërë diçka për ndërgjegjësuar qeverinë. Mirë ishim komunikim të drejtë për drejtë me zot bashkim, cilin e falenderoj, por një thirrje sigurisht që shkon edhe për autoritetet, nuk e di mende arsyen e bllokimit të bonusit që ras, sikurse është emërtuar sipas bashkimit që prej muajit gusht nuk ka patur më mbështetje, nuk dihet ende diçka për statusin e pallatit ku ai dikur banon dhe nuk dihet ende nëse do të përfitoj një banes ashtu si kur se kemi parë edhe shumë familje tjera. Bashkimi jeton në vështirësi, një banes të marë me qera, por duhet themi se ka ende persona që jetojnë ndoshta edhe në kushte më të vështira, më ekstreme, si që mund tjetë kontejneri, e kështu me radhë. Me gjitha të, do të mbesim, do të shpresojmë, bëhen 3 vite ditë në nesër, me sigur se e thash, dhe sigurisht që ka nevoj për t'i parë të gjitha familjet. Nëse vetëm procesi për një familje dështon, atëherë pa dyshim që kjo është një dhimbje për gjithë shoqërinë. Mirë, ne do të shkojmë në pak minuta publicitet, këthejemi vetëm pas pak.